Zbulohet jeta seksuale dhe bretkosës së rrallë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një ekip i përbër nga femra ka përballuar nxehtësinë 50 gradë Celsius dhe gjarprinë helmues për të gjurmuar një bretkosë leopardi praktikisht të panjohur për shkencën dhe për të mësuar se si riprodhohet. Shkencëtarët Argentinas po luftojnë për të mbrojtur bretkosën e vogël Santa Fe, e cila është nën kërcënim pasi habitati i saj në një nga pyjet më të thata në botë, Dry Chaco, është prerë. Ata zbuluan se si fshihet në shpella, duke u shfaqur vetëm për të thirrur një mashkull. Nuk ka qenë një udhëtim i lehtë deri më tani, por ne jemi të vendosur të bëjmë çfarë mundemi për të siguruar të ardhmen për këtë amfib të mrekullueshëm, tha Isis Ibaez, e cila drejton projektin e bretkosave Santa Fe me bazë në Buenos Aires. Bretkosa Santa Fe, Leptodactylus laticeps, është kryesisht e panjohur për shkencën, pavarësisht se u zbulua më shumë se një shekull më parë. Ajo gjendet vetëm në Argentinë, Bolivi dhe Paraguay dhe është e rrallë për shkak të humbjes së pyjeve të thata tropikale në të cilat jeton. Studiuesit vendosën kurthe kamerash për të gjetur bretkosat me ngjyra të ndezura dhe për të studiuar sjelljen e tyre. Shumica e bretkosave tërheqin një mashkull duke thirrur me zë të lartë nga një pelg, përua ose moçal, por kjo specie jeton nën tokë. Ekipi zbuloi se meshkujt dolën në mbrëmje për të reklamuar praninë e tyre, më pas u hodhën në strofkat e tyre me femra të interesuara. Pasi gërmuan për orë të tëra gjatë natës, gjetën prova të vezëve dhe larva për herë të parë. Hetimi i sjelljes së mbarështimit të bretkosës është hapi i parë drejt mbrojtjes së saj në të egra. Duke tërhequr vëmendjen për gjendjen e vështirë të bretkosës, shkencëtarët e ruajtjes shpresojnë të nxjerrin në pah biodiversitetin e Chacos së thatë dhe kafshëve të tjera në rrezik shtukjeje. Shkencëtarët po ndërlidhen gjithashtu me drejtuesit e komunitetit lokal, gjyqtarët dhe fermerët për të mësuar më shumë rreth bretkosës dhe si ta mbrojnë atë më mirë.